shëndetshëm është qelësia e gjatësisë e një jetese të lumtur. Civilizimi i ka bërë njerëzit të priren gjithmonë më shumë drejt kërkesave më të larta, lidhur me cilësinë e ushqimeve që konsumojnë. Të ndodhur përpara përgjegjësisë për ushqime të shëndetshme, konsumatorët kërkojnë gjithmonë më shumë në tregje produkte cilësore, por sa të sigurta janë ushqimet që konsumojnë sot qytetarët shqiptar? Jo më larg se një vit më parë, pikërisht në 16 tetor të 2015-s, qeveria Rama miratoi një reformë e cila kishte si qëllim kryesor kontrollin në të gjithë zinxhirin ushqimor nga ferma te konsumatori. Në kuadër të kësaj reforme, u rivitalizuan disa prej institucioneve të kontrollit ushqimor në nivel lokal, por edhe qendror. Si e till, Agjencia Kombëtare e Ushqimit nisi një fazë të gjerë të kontrolleve të ushqimit, fillimisht me sensibilizimin e qytetarëve dhe tregtarëve për sigurinë dhe standardet e cilësisë së ushqimeve që shkojnë për konsum. Ora News ndoqi nga afër një inspektim të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në një biznes që tregton produkte me bazë shtazore. Inspektori AKU Ylka Allaraj sqaron se si kryhet procedura e marrjes së mostrave. Si mostre për produktet me bazë qumshti. Ky subjekt është subjekt që tregon mbylmet. Dhe në marrjen e mostrës neve i referohemi produkteve me bazë qumshti, që është djathi, gjarpi dhe gjiza. Objekti i marrjes së mostrave është përtreguesit mikrobiologjik. Dhe referuar ligjit të ushqimit, atëherë ne duhet të marrim 5 njësi mostre me nga 250 gram për tregues mikrobiologjik. Referuar edhe bazës ligjore, Allaraj thot se pas marrjes së mostrave, bëhet dërgimi i tyre në laborator dhe brenda 48 orësh del rezultati i analizave. Konkretisht, ky tregues do bëhet për treguesin mikrobiologjik e Escherichia coli. Dhe kjo procedurë zgjat ditit, 48 orë. Brenda 48 orëve, nga momenti që mostra futet në laborator për t'u analizuar, atëherë del rezultati. Në momentin që ne marrim rezultatin, nëse na del negativ, neve njoftojmë subjektin. Nëse na del pozitiv, ne procedojmë me procedura të tjera me qëllim që ne të shikojmë se ku është problemi dhe penalizojmë subjektin.
gjithë ky proces kryhet me mjete sterile me qëllim shmangjen e kontaminimit dhe një rezultat sa më të sakt. Nga ana tjetër, drejtori i drejtorisë rajonale të autoritetit kombëtar ushqimor në Tiranë, Armand Duruçi, thot për Ora News se baza ligjore i jep më shumë mundësi institucionit që ai drejton që të kontrolloj bizneset për cilësinë e produkteve ushqimore që ata tregtojnë përmes një grafiku të përcaktuar. Konkretisht kanë 40 inspektorë të cilët janë në terren dhe kryejnë kontrole çdo ditë në bazë të një plani kontrolli të detajuar. Uruçi thot se kontrollet dhe analizat ndahen në dy grupe kryesore, kontrolle për produktet shtazore dhe ato jo shtazore. Sektorët të cilët kontrollojnë dhe monitorojnë produktet ushqimore janë dy, është sektori me origjinë shtazore dhe sektori me origjinë jo shtazore. Por kontrollin e ushqimeve nuk e bën vetëm autoriteti kombëtar i ushqimit, edhe njësitë vendore si Bashkia e Tiranës. Kanë agjensitë përkatëse që mbikëqyrin tregjet për të shmangur abuzimet me çmimet e produkteve të ndryshme. Inspektorët e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorëve, prej orëve të para të mëngjesit, bëjnë monitorimin e pikave të shumicës për të njohur me çmimet me të cilat produktet dalin në treg. E masandej, inspektimi shtrihet në tregjet e bashkisë, nga ku bëhet edhe monitorimi i çmimeve me të cilat përballen konsumatorët. Kontrolli nuk bëhet vetëm thjesht në tregje, të cilat janë shpërndarë në të gjithë njësitë administrative, por fillon që në orët e para të mëngjesit në pikat e grumbullimit që të këtyre produkteve në qytetin e Tiranës, pra duke parë çmimin me shumicë dhe më pas inspektorët kalojnë në kontroll të ndarë sipas zonave në të gjitha tregjet e Tiranës. Vetë drejtori i Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit Rudina Hoxha shprehet se ka një tendencë nga ana e tregtarëve për të rritur çmimet në orare të ndryshme të ditës, e për këtë arsye, për të shmangur abuzimin, bëhen kontrole disa herë në ditë. Tregjet monitorohen në mënyrën gjatë gjithë ditës, pra me dy turne dhe gjatë gjithë orëve të ditës. Kjo bëhet për arsye sepse gjithmonë është një tendencë nga ana e tregtarëve për rritjet të çmimeve në këto ditë. Edhe vetë konsumatorët ngrenë shqetësimin se ka një tendencë të rritjes së çmimeve për produktet e shpordës, sidomos gjatë festave. Si që kshu janë mirë, po shtrëngun. Për pensionistat, për pensionistat po flasë. A pension një vogël. Ne blim domate, që kalojmë të muajnë në këto. Shmimet, që pytë mu, që pytë mu. Qëfar pat më lirë, më shtrejnë? Gjithë shtrejnë, për ne s'ka si jo lirë, së një pensionisa. Nga në eksepcione, për të në i farë mënyrë, për të mos abuzuar tregtarët me të shmimet. Po të këtë kontrole nga to, nga shteti, që të vëridorë ke tregtarët, dhe të rëmishë që do ketë mos lëvizim, po nuk ka kontrol të rregullt. Por kjo justifikohet nga tregtarët në pretekstin se çmimet e larta vijnë që nga pika e shumicës.
domate 600 lek, 700 lek, va vite çmimi. Vetëm kastaveti ka pas pak luati, kastaveti pak spinaqi, 700 lek mandarina me 0 blej kile. Po tashin rrit janë. Sa ka? Kan vakte ka. Specie është rritur. Kungull 1200, ka 1400, kungulli është rritur, brokulli është rritur. Referuar këtyre shqetësimeve të konsumatorëve dhe tregtarëve, Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit ka marrë përsipër të shtojë kontrollet, sidomos gjatë periudhës së festave. Në këtë periudhë neve mundohemi që të kalojmë dhe inspektorët të sektorëve të tjerë, siç është ai kontrolli i hapësirës dhe ndotjeve, të cilët kryen i bashkangjiten grupeve, duke qenë se jemi me orare të zgjatura. Edhe një sektor tjetër, ai i veterinarisë, është angazhuar për të garantuar sigurinë ushqimore. Prej datës 1 dhjetor, me urdhër të kryeministrit Edi Rama, nuk mund të qarkullojë më asnjë kafshë pa kontrolluar dhe pa matrikulluar. Sipas veterinerit Agim Rapaj, një sër sektorësh po punojnë për të garantuar zbatimin e këtij urdhri, duke bërë inspektime në tregjet e gjës së gjallë. Për ta formalizuar këtë sektor, kaq të rëndësishëm për sigurinë ushqimore, Ministria e Bujqësisë në bashkëpunim me Ministrinë e Transporteve dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, si dhe me mbështetjen e Këshillit të Agrobiznesit Shqiptar, kaluam sot në aksin rrugor nga Kamza deri në Shkodër, ku u përfshin edhe të tre drejtoritë rajonale të bujqësisë, ajo e Durrësit, e Lezhës dhe e Shkodrës, për të sensibilizuar dhe njëkohësisht për të marrë masa për të zbatuar këtë porositë kryeministit, por edhe vendimin dhe ligjin që është për veterinarinë. Rapaj sqaron se faza e parë e inspektimit konsiston në sensibilizimin e munguar të fermerëve. U konstatua që shumë nga fermerët nuk ishin të informuar për dokumentat që duhen, nuk ishin të informuar që duhet lëvizin kafshët të matrikuluara, nuk ishin informacionet e duhura për kushtet në cilin ata do të shisnin, por më e rëndësishmja është që transportuesit e kafshëve të gjalla nuk ishin akoma në atë situatë që të kuptonin rolin e tyre për këtë çështje dhe për këtë arsye ne bëm një ballafaqim në tregun e Tapizës. Pas këshillimit, Rapaj thotë se do të bëhet sekuestrimi të gjitha bagëtive që do të gjenden pa matrikull. Nuk do të lejohen më kafshë që të lëvizin të pamatrikulluara pa dokumentit dhe certifikatën veterinare dhe njëkohësisht të tregtohen në tregje që nuk plotësojnë kriteret dhe standardet. Ajo që do të ndodhë është ajo që kryeministri tha, do të sekuestrohen. Dhe ne për këtë tuam të paralajmërojmë fermerët. Nuk ka më lëshime, do të sekuestrohen. Dhe prandaj ne të mos shkojmë tek sekuestri, por të realizojmë të gjitha këto detyrime që kemi ne si sektor privat në mënyrë të tillë që kombinimi që është bërë, investimet që janë bërë, ti bëjmë eficiente dhe t'ju shërbejnë fermerve. Kjo vjen edhe si një mas parandaluese për përhapjen e sëmundjes, pasi vetëm pak muaj më parë, vendi u prek nga dermatoza nodulare, e cila preku veriu dhe Shqiprinë e mesme, si pasojë lëvizjes së kafshëve. Nuk do të ketë më lëvizje të pakontrolluar të kafshëve të gjalla si rezultat i dermatozës nodulare në atë parë, por edhe i sëmundjeve të tjera që kanë ekzistuar dhe ekzistojnë në vendin tonë. Kontrolli dhe matrikullimi, sqaron Rapaj, janë të domosdoshme edhe për të evituar që në thertore të përfundojnë kafshë të sëmura.
parandalimi është shumë i rëndësishëm për fermerët, sepse ai kursen jashtëzakonisht shumë medikamente dhe tregjet formale ju shërben fermerëve dhe njëkohësisht dokumentacioni ju shërben fermerëve. Ne tashmë jemi në prag të shumë rezultateve pozitive që presim, sidomos të disbursimit të financimit të Bashkimit Evropian, i cili në kushtet e informalitetit nuk mund të pa. Kjo konfirmohet edhe nga drejtori i Agjencisë Kombëtare të Ushqimit në Tiranë Armando Ruçi, i cili sqaron si një pjesë e madhe e gjobave gjatë muajve të fundit u janë vendosur edhe thertoreve për shkak se është konstatuar mishi pa kontrolluar nga veterineri. Po monitorojmë të gjithë tregtimin dhe shitjen e mishit, përpunimin ose nën produktet e mishit, siç janë sallamet, proshutet, qoftat, ose më saktë gjithë produktet me origjinë shtazore. Pa lënë më njanë marketet, supermarketet, kontrolin për etiketa, kontra etiketa ose notifikimin e etiketave në gjuhën shqipe. Agjencia Kombëtare e Ushqimit nga ana e saj ka intensifikuar kontrolet për të shmangur çdo lloj abuzimi në kurisë të konsumatorëve, ku nuk kanë munguar edhe gjobat për mungesë etiketimi, mungesë të kushteve higjienosanitare apo datat e skadencës. Ka pasur problematika kryesisht në produktet siç u thash me origjinë shtazore, janë vendosur penalitete të ndryshme në subjektet e tregtimit të mishit, të përpunimit të mishit, të tregtimit të bylmeteve dhe të përpunimit të bylmeteve ose të subjekteve të cilët prodhojnë, përpunojnë dhe tregtojnë produkte me origjinë shtazore. Janë vendosur penalitete edhe në të gjitha rastet kur janë evidentuar produkte jashtë datës së skadencës, për cilat ne jemi shumë të vendosur dhe toleranca jonë është zero. Sipas Uluçit, inspektorët janë hasur dhe me rastet të sasive të mëdha të produkteve të skaduara, duke bërë që përveç mbylljes së aktivitetit dhe gjobës, biznesi të çohet për ndjekje penale. Në qoftë se sasia e produkteve arrin një limit të caktuar, çështjet referohen deri në prokurori. Sigurisht shoqërohen me bllokim aktiviteti, revokim licence, penalitet, por edhe në referime në prokurori. E me gjitha të, pavarësisht të gjitha masave të marra nga autoritetet për të shmangur problemet me ushqimet, çmimet e tyre, apo cilësin, ende nuk mund të themi që në vënd të rektohen produkte ushqimore të sigurta, pasi her pasere, sistemi alert preke dhe vëndin tonë.